dhe përsëri për të tretën herë radhazi, KAS me shumicë votash ka refuzuar kërkesën tonë për marrjen e provave të cilat Partia Demokratike ka kërkuar dhe gjenden në disponibilitetin e institucioneve të ndryshme shtetërore. Provat e kërkuara nga ana jonë janë prova thelbësore për të provuar masakrën zgjedhore të 25 prillit, sepse faktojnë dhe dëshmojnë çdo aspekt të sjelljes së institucioneve në këtë proces zgjedhor, sjellje e cila sipas gjitha evidencave që disponojmë ka qenë tërësisht në kundërshtim me ligjin dhe në shkelje flagrante dhe të vetë vendimarrjeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo kërkesë e refuzimit që ju vë sot marrjes provave nga ana e KAS-it është më e domosdoshme dhe më e nevojshme se kur për të zbuluar dimensionin e plot të asaj që neve me plot gojën e kemi quajtur masakrë zgjedhore në zgjedhjet e 25 prillit, pasi për shkak të provave të tjera që po merren në këtë proces, veçanërisht ato të kërkuara nga opozita dhe të marra me iniciativë të dy anëtarëve të KAS-it, ditë pas dite po dëshmohen pa rregullsi dhe shkelje të ndryshme që e kanë karakterizuar këtë proces. Prandaj kërkesa dhe nevoja për administrimin e të gjitha provave dhe veçanërisht ato të sjelljes institucioneve në zgjedhjet e datës 25 prill sot është ulëritse dhe heshtja e KAS-it për marrjen e tyre. Refuzimi i vendosur i KAS-it është një shkelje, le të themi, e çdo standardi zgjedhor, e cila shkon në drejtim të kundërt me atë që është interesi i qytetarëve shqiptar sot. Interesi i qytetarëve shqiptar sot është një dhe i qartë që të kenë transparencë të plotë për atë që ka ndodhur në procesin zgjedhor të datës 25 prill. Dhe çdo veprim i KAS-it për të hedhur poshtë kërkesat tona të përsëritura për marrjen e këtyre provave thelbësore dhe të domosdoshme shkon në drejtim të kundërt me transparencën, shkon në drejtim të kundërt me interesin e qytetarëve shqiptar për të mësuar se vërtet çfarë ka ndodhur në procesin zgjedhor, të cilin jemi duke e lënë pas. Aq më tepër sot u vendos një standard të dyfisht, kur vetë anëtarët e KAS-it artikuluan nevojën për të kryer hetim të plotë dhe të gjithanshëm të pretendimit të Partisë Socialiste lidhur me zgjedhjet, cilët dyshohen që kanë votuar më shumë se një herë, dhe po nga anë e tyre me një vendimarje konsekuente për të tretën herë refuzuese nuk është pranuar kërkesa e opozitës për të marrë provat të domosdoshme të cilat gjenden sot në disponibilitetin e institucioneve shtetërore.